Mjekët po zhvillojnë luftën me koronavirusin në frontin e parë. Në këtë zyrë arkitekture diku në rrugën e Kavajës, Dea Buza dhe Albano Guma po luftojnë njëkusisht me ta. Dy arkitektët po prodhojnë maska mbrojtëse për stafin mjekësor të QSUT-s dhe më pas të Spitalit të Shkodrës me printera 3D dhe shpenzimet e tyre. To gjëra duan me të shpejtë. Çdo minutë është i vlefshëm. Ti dorëzojmë jo si donacion, sepse ne nuk kemi as shoqëri civile, nuk kemi as NGO, po jemi thjesht persona fizik me një dëshirë që të ndihmojmë pak vendin tonë, dhe është një kontribut humanitar që po i bëjmë spitalit. Nismës për të prodhuar maskat ose face shield ju bashkua dhe një tjetër studio 3D Army, në mënyrë që së shpejti qendra spitalore Nën Tereza t'i dërgojë 100 maskat e para nga 500 që ajo kishte kërkuar. 200 të tjera janë porositur nga Spitali i Shkodrës, por të rinjtë kanë nevojë për ndihmë. Do të ishte 100 copa, do ishim shumë kënaqur sepse edhe atyre do i bënte jashtëzakonisht shumë punë dhe ato po na thoshin edhe dje, domethënë që ne urgjent i kemi mundësisht edhe nëse janë 20, edhe nëse janë 30 vetëm sillini. Njerëz nëse kush ka pajisjet edhe nëse dikush nuk don që të jetë, ndoshta që ti printohet na japi, ta shfrytëzojmë ne, domethënë ta gjejmë mënyrën që ti japi materialet. Një bobinë me filamente që arkitektët e përdorin për projektet e tyre mund të prodhojë 25 maska, e kompletuar me lustrat që gjenden në kancelari, kosto një prej tyre shkon në 200 lek. Procesi për një nga këto modelet zgjat gati një orë dhe një orë një çerek. Bërja një modeli pas njëri pas tjetrit kërkon edhe që të bëhet si procedurë manuale, të hiqet modeli i mbaruar dhe të vendoset në punë edhe modeli pasardhës. Ka nevojë për tre elemente printimi 3D, një pjesë e cila do krijojë dhe lidhjen me maskën dhe një lastër transparente e cila do pengojë direkt mjekët së cilët punojnë në frontin e dytë të luftës ndaj kësaj epidemie. Diku tek 2000 lekë copa. Fillimisht ishte Universiteti i Valencias në Spanjë që dizajnoi dhe nisi prodhimin në 3D të këtyre maskave. Baba i ideas, profesor në Universitetin e Prishtinës, mori të drejtën e riprodhimit të tyre, duke ardhur në ndihmë mjekëve të Kosovës dhe tashmë atyre të Shqipërisë.